Ministria për Europën dhe Punët e Jashtme Olda Gjaçka është paraqitur sot në SPAK. Kjo është hera e dytë që ministra Gjaçka thirret nga prokuroria e posaçme për të cilën janë të hapura dy çështje. Bëhet fjalë për një kallëzim për përdorimin e helikopterëve që është denoncuar nga deputetja e PD-s Albana Vokshi dhe kallëzimet e ish ushtarakut Artur Meçollari për bazën e Limionit dhe bazën detare të Shëngjinit. SPAK dyshon se baza detare u është dhënë privatëve në shkelje flagrante me ligjin dhe për këtë arsye prokurorja Manjola Kajana ka vendosur të pyesë Gjaçkën si ish ministre e mbrojtjes. Një muaj më parë Gjaçka para hyrjes në SPAK tentoi të justifikonte veten mbi përfshirje në këtë aferë.